Departamenti i letërsisë në Fakultetin e Shkencave Shoqërore të Universitetit të Shkodrës Luiç Gurakuçi në bashkëpunim me Qendrën për Ruajtjen dhe Zhvillimin e Kulturës së Pakicave të Malit të Zi organizuan prurimin e antologjisë së prozës së shkurtër të shkrimtarëve shqiptar në Malin e Zi të titulluar Të gjithë tanët. Salko Lubo, drejtori i Qendrës për Ruajtjen dhe Zhvillimin e Kulturës së Pakicave në Malin e Zi, tregon se përmes këtij butimi të rinj mund të njihen më tepër edhe me gjuhën shqipe. Vetë fjalë për një botim shumë të rëndësishëm, sepse me sa jam unë në DNI, kjo bëhet pra një antologji e tillë bëhet për herë të parë në sa i përket pra shqiptarëve në Malin e Zi, por unë mendoj edhe në rajon. Lexuesi në Mal të Zi, i cili nuk e kupton gjuhën shqipe, ka mundësi që përmes këtij botimi të njihet pra me vlerat e letërsisë ose vlerat letrare të krijuesve, pra që krijojnë në gjuhën shqipe në Malin e Zi. Pedagogu Ismet Kallaba, një herë është redaktori kësaj antologjie, foli për rëndësinë që ky botim bart në të dy shtetet. Duka pasur parasysh rëndësinë e këtij botimi, ne kemi parë të arsyeshme që ta promovojmë edhe në Shkodër, duke vlerësuar se Shkodra është një ndër qendrat e rëndësishme të kulturës në rajon, pra ka qenë dëshira e vetë votuesit që ta bëjë përurimin e këtij botimi edhe në Shkodër. Në këtë botim, pra janë përfaqësuar 11 shkrimtarë shqiptar në Malin e Zi. Në antologjinë dy gjuheshe, të titulluar Të gjithë tanët, janë përfshirë 11 autor.